Puța, că am dat disa her. Meritoni? Jo. Mendoj se Meritoni është djali i mirë, thjesht e ka kapë situatën. Meritoni është super djalë, për nuk e diqa thjesht ka ngjecur në vorgu, them. Mendoj unë, edhe po bën gabime, po bën gabime të një pas njëshme. O zemë, kush del o zemë? Egla. Nuk del Egla, zemë. I që në mëndjet. Egla të sot, të acaroj njëzë dhe flë. Tjetë janë lojtarë, por. Në, nuk është lojtarë. Zemë, në acaroj neve, po jo jashtë. Më që trurin, ti dhe kupton. A i ka dhe pozitive, një ka, i ka ca elemente që se kanë pozitive. Të tjera të kërë dhe pozitive kërë duhet. A ti e përve, bëdhe dhe prekshme. Po të tjera se kanë fatë. Po kur i këmarë të batin e mërë peqa, sa sfilat e boni, u asa. Do të e cikë shëpë. Ose komento më. Qa ka pozitivitet në njëri të? Po i jëmë. Kush më ndonë se del? Në ishë. Se di se kam ndonë. Në ishë një disë e gjësë dhe Gacianos. Gaciano më ndonë? Tani mund tjetë edhe meritoni me këto gabin që ka bërë, por nuk besoj në lidhja. Në gjëja. Besoni që lidhjet më i fort këtu? Por mund tjetë i njësa, sepse i njësa është konsumua shumë. Në konsumua dire. I shpalos loja komplet. Emrin tim kur duhet thuash, apo duhet të pysh pra? Për zotin se kam thënë kur, të gjithë që kam thënë nuk rezikon. Kush dhe që më ka pjutur, i kam thënë që Roza nuk ka shanse të dali. E kam bindje. Ndje më larkë si që parë, në mas ditë e diskutuam këtu, i thashë Roza nuk ka shanse, i thashë nuk rezikon fare. Unë kam thënë gjithmonë dhe kur i zëmë e Romeo, mua më pëlqen tipi i saj, kam thënë. E kam thënë e Romeo, mua më pëlqen. E ka treguar që e fidhim lojën e saj, e ka treguar gjinë e saj, më pëlqen, kaqë. Mua më pëlqen në njërës e qilosti. Sepse ti fund ditës ti je shumë njeri, mo dhe. E kupton, bën ato hedha ato spicat e tua, po të pesh mua bet me ty ka lezet. Nuk di e shkej. Mua kur më vjen në inis në një gjëmë, më temë, po bo ku shërë, dik duat tiki. Ti e për energjit keqë. Mi e për energjit keqë, e vla. Ti ka energjit keqë. E kupton? E ka shumë. E ka pak. Mua më ka përshafuar, kur kam qënë duke qarë, më ka përshafuar dhe më ka bërë me qesh. E ka dhe anën e mirë, e shfaq, po i dominon më shumë kjo dhe dark side. I dominon po ti mendon se e bën vet apo ashtu është? Mendoj se e bën për shkak të lojës. Sepse më po vajti një muaj gjysë vëlla. Do kisha dalë. Zemër në origjinë o zemëri e vetja. Pse nuk jemi të këqin e tjerë? Ne vetëm po mua, për shkak vetëm po më erdhe më ngacmove unë bëhem keq. Po më ngacmove te komentet. Jo, më paqësor më të jap dashuri. Te komentet. Apo po më rën hak. Kishin komente pozitive që janë kësaj doni po kanë negativi u kthi aty të komentit sikur ishte banor. Po e vu të rejo. Dhe i bie që ti kshu je. Ti, komplimentat ti do shumë, ama po të fidove të bësh një kritik, nuk i pranon. Dhe të njëtë një që bënë. Kurse ti ke ato, pa futat të spicën në ingën, po ti pa thej funditës e shumë regullë. Bënë mua betë, bënë zdoj që, kupton? Gëllat. Shu që ti ke zjedhur. Kërkoj me ndinë që atë verso. Ti ke zjedhur. Ti ke zjedhur ti esh kshu. Në sensin të bësh ato spicat e tua që të vinë atyshëm, dhe për mua nuk duket asgjë e keqe, personalisht. Do me thonë, ti maksimumi që do thonë që, he, filloj kjo grina vecja, jo grina vecja, po me këto spicat, po jo se do të urejnë, ose do të keni natë, jashtë. Kurse këta njerës të tjerë hynë të urejtja, të i natë, nuk do të urejtja, po që i ka mund të kenë shumë i natë, jashtë, e kupton? Pra ne po them që ti nuk besoj se rizikon fare në këtë nominim. Zero, dhe besoj dhe ishë nga personat e parë që do shtosh. Jo, realisht. Zot, mua ka përshkruar. Nuk ka shanse, jam shumë i bindur që ti zë. Zemra, thu që nënat e tona kur na shohin janë shumë nervoze, bëhen shumë keq. Mam, Rita ime ishte dobësuar e vogël. Do shta ka bërë me qëllimisht, më ka marr diet.